Păi am negru. Doar pur, vezi? Duhet të gjatë, do shta me folë për një figur tjilë të madhe si Ukshin Huti. Fati i Ukshin Hutit, që se ka sinonim që lidhet me fatin e kumbit, nuk disa kemi figur tjetër, sikur se këti mendimtari i do lugu të madhe tonë kontar Ukshin Hutit. Që se shqyqojmë gjithë fatin e kumbit tonë prej momentit për kalim, deri në momentin kur është dukë, por edhe është dukë, po plasë për ide të këto cilat po levizëm tani, edhe dy dekada, pas firimit, në rrëdhe pikrish me këtë figurë të madhe të kumë të kumë. E vërteta për Ukshin Hutin, të kushtot zdijet, djetë zdo dit, aja pëndohet zdo dit, për faktin se Ukshin Huti ishte një intelektual, një ideolog, i cili fare pak i bante, si ka me ndonin tjetë. Kjo është dhe një arsye ndoshta për ata që e dinë, bashkëbimtarë si Halili, si Pangur, si Biqesi Mbrapa, të madhe të Ukshin Hutin, ati ka mendu veç mendimi kombëtar. Kur ka folë Raj, se kombi jonë duhet me pas drejtat e veta, kombi jonë duhet me pas ushtri shtetë, tjertë janë friku, janë ikë me ti, shumë për i tyre. Kjo është një pakë, kjo është një realitet. Rinia, ju që jeni që kryoni jetën e juaj, në shtetin e pavarë e sëvranë, nuk duhet të arroni këtë pjesë sakrificës që lënde kemi kaluar, edhe ma fort të uptoni për shtetin e juaj, shtetin e Kosovës, besoni ta, për faktin se kemi dhënë shumë e shumë sakrifica, kemi shumë e shumë njerë, qëllet kanë qenë të mlaj, kanë qenë fort, por kanë qenë edhe fmi dikuj, kanë qenë prinder dikuj, cilët e kanë deshtur Kosovën, por e kanë dhënë jetën pikrisht për kështë shtetë që sot e përgjithmonë të egzistojë. Une besoj shumë se kombi jonë ka perspektivë se shteti jonë do tjetë edhe ma i fuqishëm zëdit, për ajë sot do të kemi edhe ne besim të njëritetit, të ecëm për pare, për të kërkuar të drejtën tonë, për të kërkuar të vërtetën tonë, historinë tonë, gjithmonë edhe gjithku pa pas fri, pe askuj duke respektuar pashtu se cilin qëpar do kombi e të nje që është apo religionin cilin ti takon. Ashtë një përjetëshëm kujtimit, për ajë sot do tjetë dhe përjetëshëm vepra e të madhe të Ukshin Huti, ne do të akujtojmë, ne do të kërkojmë të vërtitën për Ukshin Huti, ne sot jemi në kuvendin e Republikës së Kosovës pikrisht për të kërkuar një drejtësi, për gjithë ata njerës tanë, cilët në ratë pa nuk e dim ku i kemi, si ideologu i kombi i tonë Ukshin Huti, po edhe për ata, fmi e pleqë, cilët janë vrarë e masakruar nga shteti sërbë. Shteti sërbë ka bëtë gjenocid, kjo duhet të thuet edhe ma me zanë, po shteti sërbë ka më përgjithë për këtë gjenocid, në mjërën se si edhe e meritonë. I bugosën përshkak se zbërtheu, dhe arshëtojnë teori dhe parti kërkesën e poplës qytarë në Kostavi për Republikën e Kosovës dhe atë që në vitin 1981. I menjanuan dhe i ndjekur nga regjimi sërb gjatë viteve të trazirave 1990-1991. I burgosur sërish në vitin 1994, unik në këndvështrimin kritik ndaj shoqërisë qytarë, por edhe zoni moral i sërbë. Armisht e rjerish nuk i besuhon as sistemi të burgjeve të hekuta, e nxarën nga burgu
edhe quen dhe zhduken intelektualin për ngretës, sepse ideje të mëdha të liris nuk mund t'i burgosin. Krusiani që arriti deri në Harvard, një intelektual që nuk lejante korruptimin e dijes, është pasardhës i Krushës që në përshekuj i dha shumë atëllë, që nga lidhja e Prizreni, e Levizja Kaçake e Barancunit, deri në luftën e lavdishme të ushtrisë shqiptare të Kosovës. Prandaj, jo rastësisht, ushtuesi ju Hakmar, Uksin Hoti dhe Krushës duke kryer një nga masakrat në mizore gjatë luftës së Kosovës. Edhe pse mbi të peshoj një presion i madhë i përmasa dhe gjera, sa që e gërësia e sistemi, ja qenoj edhe familjen, por UKA nuk u thyje, duke gëshëtuar kështu trimin e vendosur shqiptar, me qytetarin e ditur dhe të angazhuar për të drejtën kombëtare, për të cilën duhej qëndrueshmëri dhe guxim, përfshi edhe kryngritjen e armatosur. Sot kur po flasim për UKA-n, duhet ta shtojmë pyetjen se cilat janë fuqit tona kombëtare dhe sa janë në nivel të detyrës për shtetëmbajtje. Ne kemi gjeografinë kompakte etnike, burime natyrore, popullsinë e re, përballë kombëve fshinje që po plakën dhe ushtrinë, por mbi të gjitha e kemi orientimin politik palëkundur euroatlantik. Ai, sipas studiuesve, pra UKA, është i pari që e ka përdorur në nocionin euro-peizimi i Kosovës. Madhështinë e mendimit të tij kanë me rizbuluar zbërthy breza që vi, por ajo që sot na duhet është mësimi që na dha Uksin Hoti, kur insistonte në një demokraci autentike dhe sistem shtetëror që buron nga vetë populli i Kosovës. I tillë ishte Uksin Hoti, rezatues mbi ignorancën dhe krijues i shkak kashideve të imponuara nga jashtë. Sot ne duhet kërkojmë përgjigjen pyetjen ku është Uksin Hoti, jo vetëm si parull politike, nga se UKA nuk u përkiste këtyre adresave dhe duke u përgjigjur kësaj pyetje, ne jo vetëm që arri imunitet për çështje të interesit kombëtar, por shikojmë përpara, ka e armia prosperuese. Ne nuk do të ndalemi derisa ta fitojmë betejën për drejtësi dhe ta kodifikojmë të drejtën tonë duke bërë ligje që mbrojnë të vërtetën e Kosovës, që krimet mos kalojnë pa u dënuar dhe që secili që mohon krimet kundër njerëzimit në Kosovë e gjenocidin të përgjigjet para drejtësisë. Ata që sot ulën për të biseduar me autoritetet serbe duhet të kërkojnë me ngul ndriçimin e të vërtetës për fatin e tij. Ne nuk guxojmë të mbetemi pendë të historisë dhe duam të nderojmë e respektojmë vlerat tona, të nderojmë e vlerësojmë ata që janë shëmbulltyr për kombin ton, sepse çdo popull ka udhëheqësit e vet politike ushtarak dhe ka udhëheqësit moral që i prejnë në armëri. Uksin Hoti ishte ndër të paktët që kishte vizion dhe dije se si duhej ecur, prandaj ne ai na duhet dje, na duhet sot dhe do të na duhet edhe nesër.